Problemet që Kalënga pas tërmeti 26 nëndorit janë të mëdha. Në një ditë të zakont, këtu përpara institucionit të bashkisë në qytetin e Durrësit, qytetarët ngrejnë problematika tepër të mëdha. Ata ndahen në dy kategori. Një kategori i përkasin atyre banorëve të cilët nuk kanë asnjë informacion mbi ndërtuesit e apartamenteve të tyre dhe në këtë mënyrë ata nuk dinë dhe nuk kanë asnjë qartësi se kush do ta marrë përsipër rikonstruksionin e banesave. Ndërkohë që ka të tjera shqetësime që lidhen me faktin që ende ekspertiza për të verifikuar gjendjen e pallateve nuk ka mbritur në zona të ndryshme të qytetit të Durrësit. Dhe për këtë shprehen qytetarët për mikrofonin e televizionit Adrianet. Jemi një pallat 205 banor tek ISHRT-ja Kevi Konstruksion, Kevi SHPK. Puna është që vetëm tek neve nuk kanë ardhur, nuk i kanë dhënë drejtim, na kanë thënë është i pabanueshëm, në rregull sepse deri në katë të pesë banimi janë të shëmbura dhe mure dhe shkallët. Puna është që nuk po vjen njëri me na dhënë drejtim neve, edhe me hiq plaçkat ose me bë, nuk po japin zgjedhje, s'dim edhe ne çfarë të bëjmë. Ata thonë nuk duhet hyni, sepse edhe shkallët nga poshtë kanë marrë shëmbje. Nga poshtë, edhe ana tjetër për shembull nga muret, se nuk janë të shtëna muret komplet, është me rrezik, kemi frikë, tërmetet po bien. Puna është që s'po jepet drejtim vetëm pallatit ton. Që çfarë duhet bëjmë? Duhet të xhihen, të rregullohen, të sistemohen shkallët, që ne të futemi brenda dhe të japim zgjidhje. Shkia është normale që banorët e pallatit ton u futën brenda dhe i thanë që doni hyni në pallat, vrituni, merrni plaçkat, kapërceni sipër njëri tjetrit ose merrni, në rregulloni vetë pallatin. Ç'është kjo? Shteti është ky që flet, sepse bashkia është shteti, neve bashkisi besojmë. Kujt i besojmë neve? Si hym neve me marr plaçkat, kapërcejmë si për njëri tjetrit kur asnjë s'po vjen me i dhon drejtim? Janë të shëmbura. Muret janë gati me urrëzu, të rrëzojnë mbi kokë. E djalit që është prishur totalisht. Dhe me gjithë atë që janë që kanë ngelur pa shtëpi, nuk na lënë me marr plaçkat. Vajta sot aty ke pallati djalit me heq plaçkat. Ju lutëm policit, se edhe ai ka detyrën e vet, nuk kemi se ai ka marrë një urdhër, por pak të zgjidhë shteti të heqim plaçkat. Se është punuar një jetë e tërë është punuar aty për ato plaçka. Dhe ne duam tani këtë zgjidhje, duam ne tani që të na lejojnë të vemi të marrim plaçkat. Nuk po i kërkojmë në gjë tjetër. Se unë kam gjetë pa shtëpi, rrin për dyert e botës rrin. Prandaj ne kërkojmë vetëm këtë zgjidhje, kërkojmë tani për tani. Se ato bonusit ato i kena mbaruar ato letra, unë pres tani duhet të marr plaçkat. Vetë fatërom atje nesër ai vetëm i prish. Vetëm të kërkoj. As po prishje, ja shikoj merre me kamerë, as po prishje. Ose po prishje ose për rikonstruksion. Tani unë nuk e di. A do prishet, a do rikonstruksohet. Pallatin e ka bërë bashkia. Me firmë private. Po. Dhe i ka dhënë firma private pagon e 2 shtet. I ka dhënë lekët bashkia dhe pronari ka ikur. Tashi ka mbaru, ka vdek. Po. Jemi tek pallati i ISHRT-s, lagja 7 net Hysen Kërtusha. Kevin SHPK. Pronari i cilit objektit nuk gjendet. Kështu që në bazë të kësaj nuk na marrin përsipër asnjë gjë. Nuk kemi një përgjigje konkrete. Ekspertët nuk kanë ardhur me atë pajisjen e cila vërteton që vërtet jemi të rrezikuar apo jo. Shiritin e kanë vënë, roje kanë vënë, dy herë kanë ardhur me sy që e kanë parë. Kanë thënë është okay nga shtylla, nga të gjitha betonet, por muret do vazhdoj puna, asnjë punë nuk ka vazhduar. Gjitha gjërat i kemi atje poshtë nën mure. Duam thjesht një përgjigje, jemi 205 familje. Banor janë pafund. Mos them një lagje e tërë, jemi vetëm pallati jon, jo lagja jon komplet, vetëm pallati jon. Ku ndodhet investitori? Asnjë informacion, sepse po të kishim informacion, nuk do ishim banorët kaq revoltuar. Dhe jemi të gjithë bashkë sot, siç e shikon komplet sheshi këtu, jemi pallati jonë, më të banesa jonë. Asnjë përgjigje, kalon kohë, janë 2 javë vetëm nga tërmeti, si mi kalua akoma traumën dhe është traumë tjetër të marrim këto përgjigje nga shteti. Përgjigje, heshtje, jo përgjigje. Absolutisht, kam ikur që atë ditë dhe nuk jam kthyer më.
pasi jetova disa ditë, thonjë zanë, në makinë me 2 fëmijë, një 8 vjeç, 5 vjeç, u detyruam bëm aplikim për strehim në hotel. Dhe hotelet, unë i bëj ftesë AKU-s ose edhe vetë Diramës, që ka shkuar, fatkesish, ka shkuar në hotelet më të mira, nuk ka shkuar në të gjitha ku jemi strehuar, që të vërtetojnë çka kushti që jetojnë. Vërtet jemi keq, kemi nevojë për ndihmë, por jo që të na shkelin kaq shumë. Mungojnë shumë gjëra. Asnjë batanie, asnjë çarçaf. Unë nuk mund të blej çarçaf, nuk kemi kushte sot që të blej çarçaf për t'i larë, por mua çarçafe më duhen ndruar. Sepse në shtëpinë time kemi pas kushte tjera, të gjithë. Dhe do iken drejtim pa ditur për të mbuluar gjurmët e mia. A ka një Interpol që do zbulonte qenien time diku në rrezullin tokësor? Pra, në rast se pronari, ndërtuesi apo investitori nuk gjendet dhe ka ikur në drejtim pa ditur, le të jetë Interpoli. Jemi 205 familje, zëre për nga 5 janë mbi 1000 veta të vrarë, të mbetur në tentativë, pavarësisht se kjo është një tragjedi natyrore. Por, si thanë dhe paraporsit e mi, shteti duhet bërdorë, ta gjej atë pronar, edhe të na bërë pikën për mi. Kemi im është, sepse të këpallat jonë nuk ka zgjidhje. Kanë ardhur të gjithë pallatet e të tjera i ka dhe një farë drejtimi. Po zbresin materiale, roba, të gjitha, tek pallati jonë është bllokuar, nuk na lejnë futemi, të marrim asnjë send, asnjë rrobë trupi. Ne kemi ngel tani dhe me shohim pallatin nga jashtë si kufom, edhe nuk futemi dot. Çfarë drejtimi themi, çfarë është përgjigjja, pse nuk na lini? Kërkojmë të vijë një ekspertizë. Na thonë që shkallët janë të dëmtuara. Do jenë të dëmtuara dhe unë nuk mundem që të futem me zorë, sepse mund të futem dhe me zorë, ta shpërthej derën se është shtëpia ime. E kam blerë me djersën time, nuk më ka falë askush. Aman, kërkoj nga shteti të vijë ekspertiza, të kontrolloj shkallën, të pastrohen shkallët të gjitha dhe mundem apo s'mundem pasaj të marr dy gjëra, të paktën dy gjëra, dy veshje trupi, sepse kemi ngel në rrugë të madhe. Nuk kemi asnjë lloj ndihme nga shteti. Nuk e di, pronari ka ikur është dukur dhe nuk kesh më ditur se ku bëhet. I kanë bërë thirrje gjithë dhe nuk thonë që ka ikur jashtë shtetit, po nuk e dimë.